Gjatë vizitës në Rumani, ministri për Evropën dhe punët e jashtme Iglia Sani, si dhe ministrja për punën dhe mbrojtjen sociale Simona Brucura Oprescu, kanë nënshkruar marrëveshjen për sigurinë shoqërore për qytetarët e dyja shteteve. 700 qytetarë shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në Rumani do të përfitojnë tashmë nga kontributet e tyre dhe do të marrin pensionet. Më pas Sani dhe homologe rumune Oprescu nënshkruan memorandumin e mirëkuptimit në fushën e trajnimeve diplomatike. Hasani vuri theksin tek nevoja për përshpejtimin e procesit të integrimit për Ballkanin Perëndimor, si dhe tek mbështetja rumune për të arritur këtë qëllim. Rumania do të vazhdojë të jetë një mbështetëse pa rezervë e procesit tonë të integrimit në Bashkimin Evropian, jo vetëm politikisht, por edhe me ekspertizë teknike, duke përcjellë përvojën rumune. Plani veprimit për bashkëpunimin për 2 vitet e ardhshme parashikon integrimin evropian si një nga fushat më të rëndësishme të bashkëpunimit dypalësh. Hasani u ndal edhe në rolin e komunitetit shqiptar në Rumani, si dhe të minoritetit arumun që jeton në vendin tonë. Mes të dyja vendeve po punohet për të finalizuar marrëveshjet në fushën e arsimit dhe kulturës. Gjatë vitit 2023, numri i turistëve rumun është rritur me 62%, ndërsa vetëm gjatë periudhës janar-maj të vitit 2024, numri i tyre është rritur me 172%.